Artisti i popullit Demir Hyske ka mbyllur syt mëngjesin e kësaj të shtune, një humbje e madhe për familjarët, miqt dhe adhuruesit e si tij. Demir Hyske ishte një ndër aktorët më të mëdhenj të skenës dhe, dhe kinematografisë shqiptare, duke qenë pjesë e një plejade emrash të njohur si Naim Frashëri, Sander Prosi, Kadri Roshi, Suleman Pitarkës e shumë të tjerë. Hyske u lind më 1 janar të vitit 1937 në qytetin e Elbasanit ku dhe kreu studimet deri sa më pas në vitin 1962 nisi karjere në teatrin Skampa, e cila numëron bi 50 role. Nga këto kujtojnë rolet në 24 filma dhe dokumentar, profesionalizmi, dëshuria për artin dhe emocionet që ka falur ndër vite, janë shpërbluer me tituj e dekoratat të ndryshme, dhe vjen një dit, kje që mbeten pas, nëntori i dyt, fje që priten, pylli i liris, mëngjes lufte, janë vetëm disa prej filmave më të njohur në të cilët mori pjesë dhe mirë hyskja. A imban të titullin a imfrashër i klasit të parë, në vitin 1969, underua me titullin artisti merituar dhe në vitin 1979 nderohet me titullin e lartë artisti popullit. është gjedur 4 heravazi deputet në kuvendin popullor. Bashkia e Elbasanit i pati akorduar titullin Qytetar nderi i Elbasanit me motivacionin për kontributin e shquar në promovimin e artit dhe kulturës qytetare të Elbasanit, për vlerat e spikatura në teatr dhe kinematografi, si një aktori për masave kombëtare.